këto, duhet të vendosë një minister, po mendoj që shumë duhet të konsultohen edhe kreret të partijës Guzon në këtë rast, në njërë që të vlerësojnë kapacitetet e partijës Guzon, e cila i kome këme me njerëzit e vetë, që a mund të mbulloj këtë dikaster apo jo. Pra, e thëni Kurtin që të konsultohet me ju para se ta emrej. Absolutisht, në Kurtin që nga kjo moment, ftoj që të diskuton me dy bashkëkryetarët e partijës Guzo, zonën Doniga dhe zotri Pecin, para se të vendos ministrin e shëndetësisë. Mendoj që partija Guzo në shëndetësi, me kapacitet e drëviket e soj, mund të ndimoj shumë. Edhe ashtu ishte përmendur më herët në realizimin e brenda partijës Guzo. Është përmendur agja dyli, nuk është që se jeni përmendur edhe jo, është përmendur Jeta Statovsi si mundësi, pra jeni ju tre emra kryesisht që mund, apo mund të ketë edhe tjerë? Me siguri mund të ketë edhe tjerë, por natyrisht ne të gjithë mund të apërshojmë edhe doktor Avdylin që të menaxhoj Ministrinë e Shëndetësisë, natyrisht duke suportuar, duke përkrahur ne. Pavarësisht emrit në fund të fundit, pse duhet të diskutohet edhe me ne, që duhet të njoftohemi edhe ne, duhet të bëjmë një gjë të tillë, për shkak se është aktualisht, nga ky moment është pozicioni më i rëndësishëm për qeverinë Kurti 2, pozicioni i Ministrisë së Shëndetësisë. Që të vendosim më të mos dështojmë, përveç të mos dështojmë, duhet të tregojmë sukses qysh nga dita e nesëm e nga dita e premte. Por mund të dalë jashtë marrëveshjes së vetëvendosjes dhe Guzo për numrin e dikastereve, pra që duhet të ullheqë nëse lista Guzo, partia Guzo e merë edhe është Ministrinë e Shëndetësisë. Tazëm, e merë parasysh kërkesën e juaj, zoti Kurti. Ne jemi në një partneritet serioz bashkarisht na jem dhe ne kemi treguar që ne nuk jemi ashtu që si ta them që të diskutojmë për secilën çështje të marrim apo jo. Ne patëm rastin komisioni i cili ishte i udhëhequr më herët, komisioni parlamentar që ishte udhëhequr nga përfaqësues, nga anëtar të partisë Guzo. Dhe tani më, pas ndryshimeve të cilat u bënën në partinë Guzo, ne atë komision, përveç që na takoj ke neve ta marim, me në një bashkëbisedim të tillë, kemi vendosur dhe kemi lëshu pe që natyrisht ky komision të kaloj në udhëheqje të deputetëve të vetëvendosjes. Do thotë, nuk jemi që të kapemi ashtu për çështje elementare, por qëse, do thotë, që nuk bëhet fjalë për një apo një pozicion më shumë apo një më pak. Këtu duhet të bëhet fjalë për sukses apo më sukses. Dhe nuk duhet të ndalemi në ato kalkulime. Çka nëse Kurti, pra nuk e merr parasysh temë kërkesën e juaj që ti takoj partisë Guzo emri ministri i shëndetësisë? Unë po jep propozim dhe po mendoj që kam të drejtë këtë që po e them. Këtë që po e them e mendoj edhe kështu. Dhe unë nuk po them që Kurti duhet me arë dhe me u konsultu me mua, por kemi na me partijën Guzo, kemi udhëhecit e partijës Guzo, të cilët si partner të koalicionit absolutisht duhet i konsultojnë në njërë që mos të vendosë më vetëm. Duke pasur parasysh edhe njerë po e them, duke pasur parasysh për dy çështje. Përveç partnerit serios që ka partinë Guzo, edhe për shkak të pasurisë në me këto kredenciale shëndetësore që partia Guzo ka brenda vetës. A mund të rikthehet eventualisht Arben Vitija ta zonë ministri, meq aktualisht pra nuk është që ka ndonjë post publik përveç që është kryetari qendrës në Prishtinë, ishte punësuar edhe në një spital privat, por mund pra të marrë përgjegjësi sërish publike duke udhëhequr ministrin? Jo, nuk besoj që zoti Vitija është koha e ati që mund të kthehet. Nuk e mendoj. Mund të dhe të bëhet një gjë e tillë, por unë mendoj që po tisha unë në pozicion të zotrit Vitija, unë nuk do të kthehesha, për shkak të shumë çështjeve të cilat kanë mendë nërpek. Në një qeveri tjetër, në një mandat tjetër po, por këtu nuk mendoj që... Sepse ka lënë gjysmë, një bie dhe të rikthehet më pastaj. Nuk mendoj që... Do të thotë, kemi të bëjmë me aspektin autoritativ pastaj. Por, në basen një gjithë që është e sigurt, është që emri i ri nuk duhet edhe të zgjatët shumë, apo jo, pikrish përshka këtë situatës në cilën, me të vërtet, do dhe
sektori shëndetësisë, situatë të rënduar si që ka sesuar edhe vetë kryeministri Kurti, pra ndaj është formuar komisioni. Pa, pa. Ekzekutiv. Nuk duhet të zgjatet, nuk ka nevojë të zgjatet. Mendoj që kërkon diskutime me njerëz kompetent për këtë çështje. Dhe duhet të diskutohet intensivisht dhe natyrisht që të bëhet shpejt një vendim i tillë. Mendoj që ka plot e përplot solucione për të cilat mundet me zgjidh. Mirë, ta shohim se si do tjetë çështja ministrit tri të shëndetësisë, por në gjatë kësaj kohë, pra, zotë Meta, do të kalojmë tek një temë tjetër që është gjithashtu aktuale dhe rëndësishme, që është ekzekutimi të pagave, edhe këtu duket që keni dallime me